Në zbatim të VKM-s numër 155, datë 13 mars 2023 për mbrojtjen e lumit Vjosa si park kombëtar me fondet e Ministrisë së Turizmit e Mjedisit, ministresha Mirela Kumbaro ka nisur një projekt për pastrimin dhe pyllëzimin e luginës së lumit Vjos. Ajo ka dhënë në dispozicion zyrtare mjete të ministrisë, agjencinë kombëtare të zonave të mbrojtura dhe ka ofruar dy OJF huaja, Patagonia dhe IUCN, që janë partnere të ministrisë për rehabilitimin e lumit Vjosa si park kombëtar. Por Kumbaro në projektin e pastrim pyllëzimit të luginës së Vjosës nuk ka përfshirë gjatësinë e tij në territorin e bashkisë me Maliaj, nga kufiri me Tepelenën e deri në kufi me Mallakastrën. Projekti po financohet nga qeveria shqiptare, ndërsa ministresha po i propagandon si lëvizje vullnetare lokale kombëtare këtë projekt, për t'i dhënë miliona OJF-ve shqiptare të huaja me të cilat ka bërë pazaret e të hajt dardha edhe për vete. Ajo ka përcaktuar këtë kalendar punësh, pastrim dhe mbjellje pemësh e shkurrësh përgjatë lumit Vjosa nëpërmjet. Më 18 tetor mbjellje pemësh përgjatë lumit në territorin e bashkisë Tepelen me kufi deri te karburanti Blue Point Petroleum i deputetit të PS-s Laer Duraj. Ndërsa gjatësinë e Vjosës në territorin e bashkisë me Maliaj, ministresha Mirela Kumbaro nuk ka futur në projektet e rehabilitimit, ndërkohë që megjithëse karburanti i deputetit të PS-s Laer Duraj është larg Vjosës, mjediset rrotullti po pastrohen e pyllëzohen me fondet e ministrisë. Projekti për rehabilitimin e luginës së Vjosës do vazhdojë në pjesën ku ndahet territori i bashkisë me Maliaj me bashkinë Mallakastrës, ndërsa ministresha Kumbaro nuk i ka dhënë asnjë sqarim kryebashkiakut me Maliaj Albert Malej për këtë përjashtim nga projekti. Siç duket, ka bërë efekt psikologjik dhe ka nxitur hakmarrjen e saj, fakti që si e deleguar e PS-s në zonën e Jugut, ministresha Mirela Kumbaro humbi thellë bashkinë me Maliaj, paçka se hodhi milion Alek për të denigruar kandidatin fitues Albert Malaj e për të bler vota në ato qytet të varfër por me njerëz dinjitoz. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.